A cumprida. Un cap un urbe mirë me shpirt për këtë për këtë ditë. Si çka bëu? Tregoj pak çka kam bën, të shih muj këtu. Si dha? Ky dha është mret për i muj këtu. Ky të shih ka bërë aq punë sa fillon edhe seleksionon. Tak, tak, tak. Ke punu i muj të shih, je të bë pastrimin të shih. Ke punu për shikojmë si e puthin ti këtë hiçan. Po duhet tjetër, duhet jemi në rol. Shikoj. Roli po, unë jam këtu. Kja Kjara, tash unë jam këtu me Kjaren, kja Luizi. Kape tani. Kape, shih ti si rriun. Edhe kja këtu. O shpirt, o drit djeli. O, ja filloj. Po nuk mund drit do të pa ty. Sri do të fare pa ty. Leta shi pa le. Po sri pa do të pa ty. Luis, kjuta. Ti veç më thuj mua. Po, edhe do e shosh se sa të gjera do ndryshen këtu për. Dakor, lërë të rjeli pa. Do vi natyrshëm. Po se lemoj do të me rjedh. O, zot, ma e së shkoj. Se shiku i kam gishtat, shi, mbaj këtu gishtat. Mbaj këtu, se s'mundem do të.